Këtë ditë në Durrës janë promovuar veprimtari për mbjelljen e pemëve të shumta në përmirësim të cilësisë estetike të qytetit betonizuar. Por pemët nuk duhet vetëm të mbillen me aksione të bujshme, por dhe të rriten dhe të ruhen nga dëmtuesit. Pemët shtohen në inventar çdo ditë sipas deklaratave të bëra nga funksionar të pushtetit qendror dhe lokal, por ndërkohë nuk duhet lejuar që të dëmtohen pemët shekullore dhe pyjet, sikundër është denoncuar për dëmtim masiv të pyjeve në zonën e Kepit të Rodonit. Për këtë kisha katolike franciskane, nëpërmjet avokatëve të saj, ka denoncuar në të gjitha instancat përgjegjëse shtetërore këtë shkelje të rënd, pasi pylli i dëmtuar është pronë e saj, e kthyer zyrtarisht në vitin 2008, por deri tani është ndeshur vetëm me heshtje. Lidhur me këtë problem Gjergj Sokoli, një nga avokatët e kishës franciskane, thot për Adrianet TV. Datën 28 janar 2018, rohet që shërben tek Kepi i Rodonit. Na lajmëroi sepse aty është fut dikush në fadrom mes pronës kishë franciskane, e cila është pronë me certifikat pronësie, dhe ka hap pyllin në rrugë rreth 200-300 metra, gravën e majtë hyrjes pronës kishës franciskane, deri në breg detit. Është shkatruar gjithë pylli, deri poshtë me fadrom. Rojët na lajmëruan, ne shkuam atje, pas ndaj e takum rojët, dhe roja na tregoi vendin se çka ka ndodhur, kemi taku fadromistin tha, dhe e kemi pyetur çfarë bën kështu se kjo është pronë e kishës, është me certifikat pronësie. Fradomisti tham ka thënë lezit Alla, nga Biza, për të hapur këtë rrugë sepse do të bëjnë një lokal mbrek detit. Lidhur me denoncimin zyrtare të bërë në institucione shtetërore, avokat Sokoli thotë: ne kemi çuar, domethënë, ankim, njoftim bashkisë, inspektoratit bashkisë, kemi njoftuar policinë dhe gjojnë e Çakut, kemi njoftuar policinë e Manzës dhe gjitha institucionet të shtetit, me qësë është cënu prona private e kishës franciskane. Kur është këtë prona kishës? Prona është këtë në me vendim të gjithësis prona në vitin 2008 dhe është me certifikat pronësie. Për dëmtimet të bërë dhe pretendimet e personave që kërkojnë të ndërtojnë në territor të kishës, Sokoli thosë se nuk është paraqitur asnjë dokument. Kemi kërkuar dhe institucionet dhe vlezë dallat në hapin dhe lehen, për cilin ata pretendojnë se kanë një leje provizore, akoma nuk na ka vënë dispozicion. Kepi i Rodonit është një monument natyror historik. Në afërsi të Kalasës Skënderbeut, ndodheshin edhe katër manastire, të cilët kanë ekzistuar në këtë vend vetmuar përpara se të ndërtohej kështjella. Të tilla manastire kanë qenë ai shenë Anastasisë, shenë Kollit, shenë Mërisë dhe ai shenë Ndot. Ky i fundit është i vetmi objekt që ekziston ndërto. Në vitin 2008, territori është kthyer pronarëve të vjetër të saj kishës franciskane. Ndërhyrja në këtë territor historik mund të shërbejë si precedent konfliktual me shtetin dhe Vatikanin.